Kaže se jemi se bashku, ne këtë kishë të bukur, dhe mi e pa mi e kashë të bukur, kemi liceni për balë, edhe falenderojmë Zotin. Falenderojmë Zotin nga njanë, por sot të mendoj që do të kemi si shëllim në këtë meshe shenjte, një rutje të veçante për ata që kanë pësuar tragedinë në Gjenova, atë autostrada që është rëzuar, më duke se janë edhe di shqiptarë, mirë si këtyre të vëdekurve, por si shtë nga kombi ka shumë njërës që kanë në vëdekur, që Zoti i pranoftë në barisë edhe familjarët të dikush shullojë, sëse kërë dikush ka shkojnë në shëtitje, në pushim, në punë, e mëronë në këtë mënyrë tragike, që asë kush nuk mund të parashikoj, është vërtet e dimshme. Vetë feja në Zotin e solidaritetin mund të liroj njëriju nga dëshpërimi. Atëre, e ne kemi dërguar, unë si peshkë dhe si presi konferencë peshkënore, një ngushullim atë që peshkëve i Gjenovas e më Zotë kardinal Banjasko, që është edhe mikuin edhe në kanë dimur, në kanë dimur shumë, e kemi qenë solidarë me qytetin që të edhe lusim që të rëkambet sa më shpejt dhe nëse do të ke probleme të mërda në qarkulli, por Zoti të ndimoj e të në ndimoj gjithë të monë.